Jemi sërish në studio, do të flasim në këtë moment e për Partinë Demokratike, për garën për kryetar të kësaj force politike, pas vendimit të kryetarit në detyrë zotit Berisha, i cili da tërheqen pas rezultatit të 23 qershorit. Jemi me deputetin Fatos Hoxha, deputeti kësaj force politike, antar i Komisionit të Ligjeve. Mirëmëngjes, mirëseri, zotit Hoxha. Mirëseri, zotit, faleminderit nga ju. Zotit Hoxha, në fakt kemi parë një rezultat të themi të Partisë Demokratike dhe të djathtës në tërsi në këto zgjedhje i cili ishte larg çdo lloj pritshmërie, një rezultat i cili e çoi këtë forcë politike deri në nivelet e humbjeve që pati në vitin 97, në vitin e krizës. A mendoni ju se një analizë e thellë e hollësishme duhet të ishte bërë nga kjo forcë politike? Për një vërtetë rezultati është ai që thua ju, që thonë ju, shokues i papritur. Por, neve duhet të bëjmë një analizë në lidhe me këtë rezultat. Por kjo analizë nuk mund të bëhet në këtë moment, kur me gjithmend masa më e madhe e demokratëve, po dhe leadershipi, janë të shokuar nga kjo rezultat. Nuk kemi, është një afat kohor shumë i shkurtër. Po thuj se për një javë, është një javë kohë nga marrimi i zgjedhjeve, nga dalja rezultat, bilëm rezultati akoma nuk ka dalur. Kërkohet që të qetësohen mendjet, të kthjellohen mendjet, të kthjellohet në analizën personale se cili nga leadershipi, se cili nga antarët, fundi e fundit. Dhe tashmë dihet që ne jemi në opozit, kohë kemi, edhe s'kemi, po nuk duhet të vrapojmë. Unë nuk them që duhet të rrim, po nuk duhet të vrapojmë. Duhet të qetësohen mendjet, të kthjellohen, të reflektojmë, dhe pasaj gjithçka të shkojë ashtu siç duhet. Rezultati nuk pritej kaq i thellë, por vetë rruga apo procedura që në procedurat në të cilat po ecnin, përgatitja për zgjedhjet, paralajmëronte një humbje të mundshme të Partisë Demokratike. Pavarësisht analizave, dikush me laptop, dikush me kompjuter, që analizonin shifra, analizë që në shumicën e rasteve dhe nuk e njohin Partinë. Për fat keq. Sa herë ka gara, dalin një pjesë përfaqësues të një obori dhe një pjesë përfaqësues të një obori tjetër, të krahave të ndryshme. Inshallah nuk bëhemi me tre obore, se dy i dim. Dhe mundohen të shpërlajnë mendjen, trurin e njerëzve me shifra boshe, me analiza boshe të publikut gjerë, po jo të atyre që janë politikë ose jetojnë me politikën. Për i vërtetës, pra po thënë që kështë një perceptim ndryshe në opinion publik, zotë Hoxha, dhe ndryshe brënda radhëve të Partisë Demokratike, dhe cilë dhe diku e prisnin humbjen? Jo, nuk mund them që brënda radhëve të Partisë Demokratike pritej humbjen. Jo, ne prisnim fitore. Por, mënyra se si donim të shkonim të këfitorje, ndoshta ishte gabuar. Unë nuk e bëj këtë analizë. Këtë analizë pres të bëj brënda struktura, dhe se unë jam atar i Partisë Demokratike. Pres të bëhet, dhe prandaj këmgull, që duhet ko të qetësohemi, të kthjellohemi, të marrim se cili përgjegjësit tona, se ka ndodhur i diçka. Unë nuk kam folur, ju mund të shtroni pyetjen, pse flisni kaq vonë? Në respekt të elektoratit Partisë Demokratike, në respekt fitores mundshme të Partisë Demokratike, e kam parë si detyrë që mos të flasë, pavarësisht asaj që shprehet sot media apo në analistë të ndryshëm, si arrogancë. Po, unë nuk mund të them sot arrogancë. Këta arrogancë e dëgjoj nga mediat, e dëgjoj nga analistët. Por, a ka ekzistuar? Duhet analizuar. Edhe zotin Rusmali në një intervistë gjatë ditës... Prandaj them nga analistët, nga politikanët, nuk është vetëm zotin Rusmali. Është kryetari Partisë Demokratike Shkodrës që është shprehur. Është kryetari Partisë Demokratike Matit që është deputet që është shprehur. Janë shumë zëra, është Ferdinand Gjaferi që është, janë shumë. Por nuk është, së është e thënë, sot po shprehem unë. Po kjo nuk është analize imje. Unë këtë analizë presë të bëjnë struktura, presë të bëjnë me mëndje të këthjelët, ka ndodhë i diçka. Kur është koha e duhur, zote Hoxha, për të bërë këtë analizë? Po, do ju themë. Ka ndodhë i diçka, do me thënë, një tsunam brënda Partisë Demokratike. Nuk pritej kjo rezultat. Asë në vitin 97 nuk ka qenë kjo rezultat. Pa varësi se diku shtot që jemi të 97, jo, është më keqë se 97. Qa ndodhë me listat? Do të bërë një analizë. Si u përpiluan listat? Si u mbyllën këto lista? Është ne, në zgjedhjet tona, ne kemi një sistem që është vendosur, me ndryshimet kushtetuese, proporcional, rajonal, zgjedhor. Është sistem që nuk pranon, është ndërtuar arenkas nga dy lider, ai Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, për ul forcën e
forcave të tjera politike, të të vogla. Për mundësisht edhe për të eliminuar nga parlamenti, me qëllimin që qeveria që del nga zgjedhjet, qëllësi ka, ky ka qenë qëllimi ndoshta i mirë, nuk është sot analizë, janë bërë ndryshimet para 5 vjetë, tjetë sa më stabile, sa më qëndrushme dhe të qikoj për të bërë punë, dhe më thënë, mos ketë tronditje gjatë të punoj qeveria me i fjallë. Në listat është e pa imaginushme që në listat e partijës demokratike të futëshin kryetarë të partijëve të vogla, në emër të moralit, thuhet, diku thuhet, në emër të borgjit të në 110.000 votave që ju kishin. Apo shumë epitetet tjera. Kjo do të bërë analiza, pse janë futur? Pse u futën dhe pse? Aq më shumë, përveç kryetarëve të partijëve të vogla, u zëvendësuan emblemat partijës demokratike, emblemat inteligjencës shqiptare, emblemat të drejtësisë shqiptare, me emblemat partijës socialiste në lista. Si mund zëvendësojë zoti Rusmali? Kryetari i komisionit, një nga juristët më të mirë në Shqipëri, konstitucionalist, nga më të shkëlqyeri, me një përfaqësues të partisë, ose me emblemën e partisë socialiste, atë që ka ngritë themelet e partisë socialiste. Si mund zëvendësoj kështu po kështu Ali Bejaj, Jemin Gjana, kryetar komisionit, një nga veteranët e kësaj force. Apo Fatos Beja. Apo Fatos Beja, Leonard Demi, shumë e shumë emra. Parëm, sepse unë kam konflikt interesi. Unë jam deputet i Kuksit akoma. Në 8 vjetë kam përfaqësuar partinë demokratike në rrethin e Kuksit. Dhe përballë në 8 vjetë kam pas përfaqësuesin e Partisë Socialiste Aslan Doxhani. Në 8 vjetë kam pas rezultate në rritje. Në vitin 2011, Partia Demokratike në Kukës i kam mbyllur zgjedhjet lokale, si në asnjë rreth tjetër. Me 28.000 vota. Në 2011, flas 2 vjet përpara, jo 2009. Me 66%. Partia Demokratike, 34%. Partia Socialiste me nkryja Aslan Doxhani. Hiqem unë nga lista, nuk e di për qarësye, fitus gjithkorat, fitus ndoshta edhe nga të pakët në zgjedhjet lokale të 2011-ës, dhe zëvendësojmë me Aslan Doxhani. Unë këtë thash, nuk kam marrë të bëj analizë, po kjo analizë duhet bërë struktura dhe kjo kërkon kohë. Mos ndoshta, zoti Hoxha, marja e përgjegjësisë direkte nga ana e kryeministrit Berisha dhe le të themi fakti që ai tha që të gjitha këto gjëra, pra të gjithë bara rëndon mi mua, në një farë mënyre e zbe këtë pjesën e analizës që do bëhet mbrapa. Unë nuk e shoh të arsyeshme. Berisha ka marrë përgjegjësitë e tij. Po nuk mendoj që përgjegjësitë e plota janë vetëm të Berishës. Me kohë kam folë personalisht edhe të tjerë kolegë. Kemi ngritë zërin për gjërat që nuk shkojnë. Me kohë kemi folë për kryetar qarqesh të grupeve të punës qarqe, për lidhje korruptive në qarqe. Me kohë kemi folë për një kryesi të dalë para 2 vjetë që të zgjedhje, të kryesis partisë. Unë e kam quajtur ekip rezervë, e kam quajtur me ekip rezervë, si ekip rezervë, me mendimin e mirë që ne duhet përmirësojmë. Dhe sot, nëse zoti Berisha ka nxjerrë përgjegjësinë, unë nuk mund pranoj, demokratët nuk mund pranojnë, që humbësit më të mdhej të shpallin kandidaturët, të futën ngarë për leadershipin e kësaj partije. Unë nuk, ju them me shumë sinqeritet, unë dhe kolegët e mi, nuk kemi asgjë me atë që do marrë partinë demokratike. Ne nuk kërkojmë kryetar partije. Ne kemi kryetarin e partijës, kemi lideri. Personalisht jam i befasuar nga dorëheqja e Berishës. Pse nuk e prisni dorëheqjen e zotit Berishës? Unë personalisht jo. E prisja pas një analize, por të thellë, të gjërë, dhe ashtu si që duhet. Nëse flasim për një fillim të ri. Por, dorëheqjet e liderit vërtet partijës demokratike. Dhe hapja një gare të rufeshme, të menjëhershme, pa bërë analizën pse erdhëm këtu. Statuti më duket, personalisht më duket, ta marrë mendimin dhe përgjit, personalisht më duket sigur, po bëjmë gjasma garë, po bëjmë gjasma zgjedhje, të mbyllim problemet që kur nuk i hapëm në partijën demokratike për 8 vjeqë, dhe të vazhdojmë edhe herë ashtu si qishë. Kjo është shumë e dëmshme. Kjo është shumë e dëmshme, jo për mua si Fatos. As për ata që kërkojnë të zënë postet sot. Me gjasma garë, me gjasma ndeshje, me gjasma programe. Se thoni gjasme garë, zote Olgja, sepse në garë dje ka depozituar kandidaturën zote Oldashi, Ministri i Transporteve, dhe pritet që zote Bashë që të ashtu tjetë pjesë e garës. Nuk e di kush dhe jetë, mund t'jenë shumë. Sigurisht e ema të tjetë, nëse gara fillon pa bërë një analizë,
nësa gara fillon, pa umbyll problematika që na qojnë në këtë gjendje. Po ju ndërkohë thoni që janë edhe them, mendet e nxehta dhe duhet shtyr analiza në kohë për të bërë. Jo, duhet bërë analizë, duhet shtyr zgjedhjet, nuk më pas keni kuptuar. Duhet shtyr zgjedhjet në parti. Duhet të qetësohemi, të reflektojmë nëpërmjet analizave, nga niveli më i ulët deri lart dhe pastaj futemi në zgjedhje. Kemi kohë. Ne kemi liderin. Ne kemi kryetarin. Ne kemi liderin. Do thotë që kryeministri Berisha dha dorë heqjen nga postët që mban në parti. Në partinë demokratike. Por ai ka shprehur vetë që unë do drejtoj procesin. Pra ai kemi liderin. Por ndërkohë ju zoti Hoxha keni bërë dhe një shkrim sot në media në shkruar, në konkretisht në gazetën Panorama dhe thonin që pavarësisht se kush do të zgjidhet kryetar, kryetar de facto i Partisë Demokratike do të vazhdojë të jetë kryeministri Berisha. Do të jetë një kryetar i emëruar, thoni ju. Pse keni këtë ide? Pse keni këtë mendim që pasuesi zoti Berisha nuk do të jetë kryetar vërtet i kësaj force politike? Mu dukë si kur ju dhash disa argumente, mi gjatë të, po ju përsërisë shkurtimisht dhe tjera. Unë dua analizë, vetëm pas analizës, dua të bëjnë zgjedhje dhe kryetar të dali kush të dojë, ai që e meriton. Pa një analizë nuk mund të bëhet as kush, ne nuk do të futemi në këtë garë. Pa një analizë, sepse do në gjej ajo që në gjedi me listat, do në gjej ajo që në solid në këtë rezultatë. Dikush i thot arrogancë, dikush vërë një epitetin apo emrin si të doni. Por, ne do zvoglohemi, duhet që të sëjmë shpirtar dhe demokratve. T'ju bëj një pyetje. Janë hequr nga grupi parlamentar 35 deputet, më shumë se 50%, me një thërën të lapsit. Pa ju dhënë dorën, pa ju thënë asnjë fjalë. Ke punuar kesh, ke punuar mirë. Ose nuk të dua. A duhet ju kërkoj dikush falje, ndo njërit për këtyre. Pra kjo është analiza. Është shkrirë Komisioni Ligjeve, me në krye Zotin Rusmali, në një media opozitare, kam shprehur edhe në shkrim, është cilësuar si Dream Team. Njerëz të shkolluar në perëndim shumica tyre, mbi 80% e tyre. Është quajtur Dream Team pra nga opozita, sepse fitonte të gjitha betejat ligjore në çdo lloj përballje. Shkrihet pa ju thënë asnjë fjalë dhe zëvendësohet me njerëz të klientelës, me tarafe, shikoni listat, kërkoni CV-t e shumicës të atyre që përbëni listat, se një pjesë e madhe kanë ikur. I gjeni dot, nuk i gjeni dot. Vinë nga lidhjet personale, nga tarafet, jo në përmjet procedurave të rregullta. Dhe ajo që kërkoj unë, edhe në shkrim është, mos të shkelim kushtetutën e Partisë Demokratike. Ashtu si që kemi bërë dhe i sotë, e kam fjallin për kodë. Statutin. Për statutin. Për statutin. Mos të shkelim ashtu si shkemi bërdejsa. Të tregojmë fillimin e mirë, duke plësuar standartet, duke ndjekur me koreksi procedurat, atë që se kemi bërë dhej sot dhe kemi ardhë në këtë gjendje. Nuk ka fillim të ri, vrullë të ri, vrapim të ri, duke shkel që në hapin e parë procedurën. Do të ishim dhe kongresi partisë, ose kuvëndi që i themi ne demokratët, të bëjnë ndryshimet në statut. Një antar një votë shumë e mirë, shumë demokratike, shpresdhënëse, por mos shkelim procedurat, të japim sinjalin e parë. Të bëjmë, të vendosim në ndryshimin e statut, kuvëndi, kush do jenë objektivat e këti kryetari i tri që vjenë? Unë, nëse do më thonë futëm në garë, edhe sikur të më lusin gjysma demokratëve, unë kam frikë të futëm, sepse dua një objektiv që të them po, do jem kryetari juaj dhe objektivi im është që brenda 4 vjetë vjen zgjedhjet e tjera politike t'ju sjell në kushtet. A du t'a vëm statut këtë? A du t'i vëm përgjegjësi këtij kryetari të ri që do vi? Kush do qoftë ky? Oldashi, Basha, kush do qoftë nga emra? Ç'është ky nxitim? Ç'është kjo garë për gjysma garë? Që të marrim fronin? Apo të marrim përgjegjësit para atij elektorati? Para ti elektorati që më shumë se kur është i shokuar, që nga dita në ditë do fillojnë të ndjejnë peshën e humbjes, të papunësis, të vujtjeve. Nërsa ne bëjmë gjithë më garë për të vënë kurorën, por jo për të marrë përgjegjësi. Po ndërko, kushdo që të zgjidhet, zoti Hoxha, rrezikon që të jetë në një farë mënyrë në hijen e Berishës, pra si pritet të jetë posti kryetarit PD-s tashmë me largimin e Berishës? Unë fola për procedurat. Në moment që shkelën procedurat, ju vëni epitetin hije, djedh, i lagur, i pjekur, si doni.
Nëse ndiqen procedurat, nëse jemi konform procedurave, nuk ka mundësi askush të bëhije, askush të lagi, askush të trëmbi. Sepse del një kryetar brenda standardeve, brenda kushtetutës të partisë tënde. Por, kështu siç ka filluar gara, kështu siç vendosim rregullat, ose siç fillon gara pa rregullat, të bëj kryetari një herë se në fund vendos rregullat, kjo nuk ecet. Kjo i ngjan në ndeshje futbolli. Jo këto të kategorisë të superiores, po të kategorisë parë në Shqipëri, jo në botë, se nuk mund. E dim që ndeshja do dali 3-0, se është e tërkuar, po themi, hajde shkëm të ashojmë, shtim kohë. Nuk duhet shkëm këto. Pra ndaj kërkohet kohë, kërkohet analizë, të bëjmë ndryshimet e nevojshme, të vijen objektivat për kryetarin e ri, kush do të qoftë ai, dhe hajde shkëm. Zotë Hoxha, cili duhet ishte, ose më sakt, në logikën tuaj, cili është identikiti i një kryetari të ri të Partisë Demokratike? Një kryetari cili të jetë i denjë për të qenë pasuesi kryeministrit Berisha për shkak të historisë që zoti Berisha ka me këtë forcë politike, të mënyrës se si ai e ka qeverisur dhe drejtuar këtë forcë politike. Është e vështirë të flasë për emra? Jo, flasë më shumë për veçori. Për veçori, për profilin e një lideri. Për mua, njerëzit duhen provuar, por njerëzit duhen provuar në objektive. Për mua, askush nuk ka lindur lider, pavarësisht i parave që mund të ketë, por duhet të besuar në bazë të objektive. Nëse vendosim ajo që kërkoj unë, ajo që shpreh unë, nëse dikush ka kurajon dhe merë përgjithsinë, ai do jetë lider. Për kryetar partije, ne nuk kemi nevoj. Ne kemi nevoj për një lider që t'i ngjaj Berishës. Ashtu si ky person rriti këtë parti, e qoj deri këtu, me të mirat e të qijat e veta. Ne na duhet sot një lider, unë nuk shikoj personalisht një lider në Partinë Demokratike. Ose të pak të ndenë këto momente. Por që ne të prodhojmë lider, që ne të fitojmë lider, ne duhet të bëjmë, të jemi korrekt në procedurat në parti. Ato që na kanë munguar deri sot, ju thash disa shëmbuj, 35 deputet kanë dalë me një të rënd të lapsit në rrugë dhe askush nuk ka bërë një telefon. Pse? Si? Qysh? Kur? Dhe janë zëvëndsuar me ato që ju thashon. Me njës të pa denjë për jetën parlamentare. Një pjesë e tyre, jo të gjithë. Me njës të pa denjë për parlamentarizmin shqiptare, për jetën politike shqiptare. Nuk dua që të përsëritet kjo në këtë forcë. Nuk dua, sepse nuk dua që kjo forcë politike të të kurët, nëse do vazhdojmë kështu. Do të kurëmi, do bëjmë si një shoqatë gjyëtarësh, po jo gjyëtarëve, se ka shoqatë gjyëtarësh të mëdhej, të bretë kocka. Ju vetë, zoti Hoxha, si e keni përcjellë këtë periudhë, pra çfarë keni bërë gjatë këtyre kohë, gjatë fushatës dhe tani këtë periudhë post-zgjedhore? Unë jam përjashtuar nga fushata, thash nuk di pse, as arsyet, nuk kam marrë pjesë në fushatë, sepse jam përjashtuar, kam prit dhe kam analizuar gjithë shka që është bërë në fushat. Kuptohet me ato hapsira që kam pasur. Nuk kam pas hapsira më shumë se sa një antar i thjeshtë dhe votën e familjes time nuk kam pas hapsirë tjetë. Pavarësisht rezultave të mija, në rritje, ndoshta nga vetmit, në rrethin e Kuksit, edhe sot ka fituar qarku Kuksit, për djeni, se trumbetohet shumë, por rrethi Kuksit ka humbur. Ai rreth që kam përfaqësuar unë për 8 vjet. Ka humbur dhe jo pak, rreth 20% Partia Demokratike në 2 vjet. Nëse ishte do ishin dëgjuar problematikat që kam shtruar unë te kryetari i partisë, që kam shtruar unë media, nuk do shkonte gjendja këtu. Nuk mund të tregoj arrogancë, siç është treguar edhe në Kukës apo rreth të tjera, ndaj antarëve të thjeshtë, ndaj drejtuesve të pushtetit vendor, që ja kanë bërë të qartë leadershipin e Partisë Demokratike. Apo dhe ndaj drejtuesve të tjerë, niveleve të ndryshme të partisë. Arrogancë e theksuar. Pra ne them që kërkohet analizë. Nuk mund të vazhdojmë neve. Këta kryetar partish, kudo që janë në përqarqe, në përrethe, apo dhe këtu në qendër, këta kryetar grupesh, na bëjnë zgjedhjet një antar një votë në parti. Zoti Hoxha, ti bëjnë, po të bëjmë analizën një. Edhe diçka tjetër, ju thatë pak më parë që nuk mund të kandidojnë për kreun e Partisë Demokratike ata që kanë humbur në zgjedhje, po në fakt në përgjithësi një pjesë e mirë e drejtuesve kanë humbur gjithë. Një pjesë e mirë. Se si Oldashi që ka qenë në kryet listës në Fier, si Basha që ka qenë... Oldashi është recidivist.
Bilem mund të them recidivisti më i madh në humbje. Ndoshta ka dhe qakun më të vështirë. Një qak që duhen parë. Ka specifika të shazuar. Basha që në i farë mjërë ka udhequr fushatën në Tiranë edhe pse nuk ka qënë, nuk e lejon të posti kryetarit bashkisë për të qënë në lista. Zoti Basha, nuk mund të them që është humër se Zoti Basha nuk ka pas garë. Po ka udhequr fushatën në Tiranë? Nuk ka pas garë. Në garë kanë qenë deputetë, kanë qenë kryetarët e grupeve qarqë. Është tjetër të udhëheqës dhe tjetër të jesh ngar. Unë përflas për ata që janë ngar. Janë të gjithë humbës. Kushdo që i bjek gjoksit sot apo krekosit, ti vit turp. Unë kam parë një gjest civil. Gjest politik të nuk kryetarit partisë asit patozit. Që tha, unë nuk kandidoj dhe unë do shofë me që kuptoj punët e mija. Me që nuk kuptoj. Minimalisht duhet kishin bërë këtë gjë. Të gjithë kryetarët e grupeve në përqarqë. Minimalisht. Jo të dalin të krekosen dhe të na bëjnë sigur regjistrojnë antarë partijës demokratike për votimin një antarë një votë. Minimalisht ta drejtus duhet shmangën përkosisht. Unë nuk them tiki nga partija. Jo, partija është e madhe për gjithë ne. Por, të bëjmë analizat dhe nësajt analizave, ne pasaj të vendosim kush do t'i pri kësaj forcë, si do t'hec kjo forcë. Të vendosim shina për këtë forcë, mos vazhdojmë kështu pa shina në përtrarë duke bërzhur. Jo. Të marrë se cili përgjithësit e veta. Pra na i thash, kur thash është recidivist, zoti, unë nuk kam asgjë, unë kam mikë, zoti Noldashi. Por nuk mund pranohet nga masa gjërë e demokratëve. Që dali zoti Noldashi të thotë, pasi ka humbur 4 herë apo 5 herë, nuk e di unë, 6 herë. Dhe thotë, unë sot vi dhe do bëhem kryetar. Jo, duhet vishë të tua shumë për 4 vjetë ju si e në pushtet, se kam këto argumenta. Po nuk beson njeri se ke humbur vazhdimisht. Po të thoja unë që kam fituar vazhdimisht. Dhe kam dalë në rrugë edhe ndoshta mbesonin. Kur them unë dhe shokët mi, që kemi qenë fitues dhe nuk e dim pse jemi në rrugë. Por këta që kanë humbur, minimalja duhet ulin kokën dhe duhet kishin bërë atë që ka bërë Zoti Patosi. Të largoheshin përkohësisht. Të mos të drejtonin. Me kohë. Koha bën vetën dhe secili mund të rregojë prapë vlerat e veta, pavarësisht se shumica e këtyre kryetarëve të qarqeve të grupeve, ose pjesat dërmuse, e kanë dhuratat. Postin dhe pozicionin. E kanë dhurat. Pra ne këmë gullë procedura, procedura, procedura. Zgjedhje, zgjedhje, zgjedhje. Nuk janë bërë asë njërë partijë demokratikë. Gjithë shka është dhënë dhurat në leadership i saj. Faleminderit zote Hoxha që ishit sot në studio me ne. Faleminderit dhe nga ju për ftesë. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na keni ndjekur, kemi qëndruar me ju edhe sot dhe kemi trajtuar temat më të rëndësishme të aktualitetit politik edhe më gjerë në vend. Ne ju lëmë sërish takim nesër, kalofshi mirë. Mirupafshim.